E sulmoi Ariu duke kullotur baktit, si i shpëtoi Kuksiani dhëmbëve të egërsirës. Ka shkaktuar jo pak abit tek banorët e zonës, sulmi ditës së djeshme, sulmi një Ariu të murmë ndaj një bariu në bjeshkët e Gjallicës. E Kremonuzi ishte duke kullotur baktit teksa papritur u sulmuar nga një Ari i murmë, duke marrë plagë në fytyrë dhe pjesën e sipërme të trupit. Ngjarja ndodhi pak para mesditës, ndërsa për fat të mirë në ndihmë të tij ka shkuar një afërm, i cili më pas ka njoftuar për ngjarjen. Jemi njoftuar në sallën operative se në vendin e quajtur Sasat, Mali Gjallicës. Ekrem Onuzi, rreth 45 vjeç, banues në fshatin Nang, duke kullotur baktit është sulmuar nga njëri, duke i shkaktuar plagë në kokë, shpatull dhe këmbë. Policia me njerë është nisur në vendin e ngjarjes. Nga Tirana është nisur për ndihmë dhe helikopteri, për shkak të terrenit të vështirë malor u bë ditur nga policia lidhur me ngjarjen. Pas informacionit të marrë, një helikopteri ushtrisë shkoi në Kukës për të bërë transportimin e tij në Tiranë për një ndihmë më të specializuar. Fillimisht helikopteri zbriti në aeroportin e Kukësit për të të afërmit që të bënin identifikimin e zonës. Arinjtë e murmë janë shtuar gjatë viteve të fundit. Kjo dhe nga vendosja e moratorumit për ndalimin e vrasjes së kafshëve të egra, por edhe nga shpopullimi i fshatrave malor të Kuksit. Onuzi u përpoq të mbrohej nga sulmi me duar, të cilat kanë marrë shumë dëmtime.